Përshëndetje, do të flasim në këtë tem për funksionet linear të trajtës mx plus c. Atëherë ne kemi parë të gjitha funksionet që i kanë qenë të trajtës m her x. Paraqitja grafike e tyre ka qenë një drejtës e cila kalonte nga origjina. Të gjitha funksionet e trajtës mx plus c do të jenë x të formës y barës me x plus 3, y barës me 2x minus 1. Pra keni një koeficient m, në rastin e parë, kjo m-ja është 1, pavarësisht se ne nuk e shohim aty, e mendojmë që është 1 her x plus 3. Pra është m her x plus c. Në rastin e dytë, jemi prapë në funksion linear të trajtës me x plus c, ku m-ja do tjetë e barabartë me 2, dhe kë c-ja do të jetë minus 1. Pra, nëse këte shkruajmë si m her x plus c, do të marim y barës me 2x minus 1. Edhe në këtë rast, paraqitja grafike e tyre do të jetë një drejtës. Pra, paraqitja grafike do të jetë drejtës. Koeficientin m do të quajmë koeficient këndor. Pra, të numrin m ne do të quajmë koeficientin këndor. Çfarë na përfaqëson ky numri m? Na përcakton pjerësinë që ka drejtza. Do të themi kur m-ja është më e madhe se 0, kemi pjerësi pozitive. Kur m-ja është negative, është më e vogël se 0, kemi pjerësi negative. Dhe kur m-ja është e barabartë me 0, kemi pjerësi 0. Pra këto drejtza nuk kanë pjerësi. Për shembull, kur ne kemi marrë y barës me 4, këtu më mungon m-ja. Kemi drejtën y barazi me 4. Këtu nuk kam atë m her x-in. Pra në këtë rast m-ja është 0 dhe ju e keni parë se çfarë drejtëze kemi ndërtuar ne kur kemi bërë y barës me 4, është drejtëza që ka pjerësi 0. Të shohim pak se si do të bëjmë në këtë rast ndërtimin e grafikut për funksionin y barës me 3x plus 3, i cili është përsëri i trajtës mx plus c, dhe y barës me minus 2x plus 1. Atëherë në rastin e parë ju e keni të qartë që kemi një m pozitive, dhe në rastin e dytë një m negative, sepse jemi 3 dhe minus 2. Mënyra se si ne do të ndërtojmë grafikët e këtyre funksioneve, do të na jetë kjo. Do të marrim gjithmonë vetëm 2 pika. Do të 2 pika na mjaftojnë, sepse nëpër 2 pika përcaktojnë një drejtës. Atëherë, sa herë që ne marrim këto 2 pika, do të marrim një herë x-in 0. Pra, kur x-i është i barabart me 0, ne gjejmë pikprerjen me boshtin e y-ve. Pra, marrim një herë x-in 0, dhe bëjmë zvëndësimin 3 her 0 barës me 0 plus 3 gjej ypsilonin të barabart me 3. Dhe marë ypsilonin 0, rasti tjetër marë ypsilonin të barabart me 0, po kur marë ypsilonin të barabart me 0, unë jam që të gjej pikprejen me boshtin e x-eve. Pra, kur unë gjej këto pika, këto janë si pika kyçe, të cilat do të na orientojnë në ndërtimin e drejtës. Atëherë, kur unë marë ypsilonin 0 në rastin tjetër, do jem që 3x plus 3 shi do tjetë barës me 0, nga ku do të marë që x-i do tjetë minus 1. I hedh këto pika, pra hedh pikën 0, 3, hedh dhe pikën minus 1, 0. Bëj bashkimin e këtyre dy pikave, kam ndërtuar drejtën me ekuacion y barës me 3x plus 3. Në rastin e dytë veproj po njësoj, marë x-in 0 gjej y-in që është 1, dhe marë y-in 0, pra minus 2x plus 1 do tjetë i barabart me 0, dhe nga zgjidhja e ekuacionit do të marë që x-i është i barabart me 1 të dytën. Atëherë hedh përsëri këto pika, hedh pikën x-i 0, ypsiloni 1, hedh dhe pikën tjetër, x-i 1 e 2-ta, ypsiloni 0. Ja ku janë pikprerjet me boshtet. Bëj bashkimin e këtyre dy pikave, si pas një drejtëse do të marë
ypsilon drejtën ypsilon barazi me minus 2x plus 1. Në shumë raste do të pyetet nëse një pik ndodhet në drejtës apo jo. Pra ndodhet një pik e planit në drejtës apo jo. Kontrolli që do të bëj është sa herë që pika ndodhet në drejtës, koordinatat e saj vërtetojnë ekuacionin e drejtës. Pra nëse unë pyes a ndodhet pika me koordinata 3,3 në drejtën e parë, pra a ndodhet pika m me koordinata 3,3 në drejtën e parë, duhet që koordinatat e saj të vërtetojnë ekuacionin e drejtës. Pra kur ju bëni zvendësimin 3-shi, koordinatat e saj është 3. Është e barabartë me 3 herë 3 që zvendësoj x-in e pikës plus 3. Është e qartë që 3 herë 3 6 plus 3 në nuk është pikë e drejtës. Le të shikojmë pak a ndodhet në të pika me koordinata 1,6. Pra pika m me koordinata 1,6, atëherë çfarë kam? 6-ta do të jetë e barabartë me 3 herë 1 plus 3. 3 herë 1 3 plus 3 6. Pra 6-ta është e barabartë me 6. Pra unë them që pika me koordinata 1,6 vërtetoi ekuacionin, koordinatat e saj e vërtetuan ekuacionin e drejtës, prandaj ajo ndodhet në drejtës, është pikë që i përket drejtës. Është e qartë se në drejtën e parë ne kemi m-n më të madhe se 0, pra kemi të bëjmë me pjerësi pozitive, dhe në rastin e dytë, me që m-ja është më e vogël se 0, ne kemi pjerësi negative.